Okay, now I'm going to read it in Albanian. I'm sorry for the others who don't understand. I didn't have time to translate it, and I wouldn't like to do it anyway. Sinit qik që jeton katun, ti duesh pa tjetër me vetë babën tënë për me dojnë në ora 8 me shoqet e tua, deri në qytet. E me qaj nuk do të lejoj për 100 arsye që din edhe mos me qenë arsye, ti menon. Nashta duhet me gjithë një burë dhe kështu i bjen që s'kom nevoj me vetë babën për me dojnë me shoqet. E gjin, edhe si lidhjet edhe a i thot, është femna jem. Edhe shumë qartë të regon që ti e pronë e ti. Që shikon e babës, ta shi e burrit. Ti esh një verzion ma i ri i krijes, save që nuk ju me të shej. Edhe normal që asku nuk lenë me shiju jetën e natës. Mas nejti me nën, pse jëm femën unë? Pse është dosh me përjetu unë këtë përullje? Pse nuk gudzoj unë me pi një pije që nuk e nëzjen djeli? Nëse nuk më beson... Nëse nuk beson që unë s'ka me bo kur gjatë jetër përvec se me pi një fanë saret me shoqet e mija, qysh donë me fituat besim? Ti dush me madhon mundësin që me ta dëshmu që unë nuk ka me ta qitë faqen e ziz, edhe se ti nesër ki me dalë prap me kokën nartë në përkaton. Qysh ke dalë njësoj, si diri sët, edhe s'ke pas nevoj me ullë krytë, kur në biseda me shokët janë përmenë fëmija. Jo, për kundër kësaj, ti ke pas shka me ju thonë atyne për suksesin e vajzës tonde, cilë sët për jatë cënën knatësin. Sa lërë pas ka me shkuun nëse dalë sonte me shoqet e mija? Sa? Pas ka me pa një djallë bukur në kafeneja, i pas ka me i pagu pjetë tona, edhe pas ka, sepse unë pas ka me i përqy, mas ne, i pas ka me marrë edhe numrin tem, okej, okay, mirë, pas ka me ardhe edhe të tavolina jonë edhe me folë, qka ma shumë? Aha, ti po menon që a i pas ka me marrë, me mështin kërë ti, e nashta që aty edhe në banesën e ti, pas ka me mqu kishe për pije, pas ka me mdunu. Po, mundet me ndodhe dhe kjo. A i dim pse? Sepse edhe baba i ti nuk i ka thonë ati që nuk duhet me usilë kështu me femnat. Po njësoj si ti e ka nalë qiken në vend që me eduku djali. E kam qartë frikën tane për mu, e di që ma dënë të miren edhe që zdonë me mpo në gjendje të keqe si pasoj e një djali. Si pasoj e dikujt prej gjinis tonde. Bab ti mbron prej tyne se ti edin mirë qka janë ata. Aj, je edhe ti. Thuj vlau tem që kime qitë në rrugë nëse njën që aje ka... Fy një qikë në rrugë. Bab, mos më thuj se s'ka me pas ven shpinë tonë dhe nëse son të dalë pat vetë. Ti duesh me ditë që unë ka me u këthy një soj që shpo dalë. Unë po rezikoj këtë herë veç me fitu besimin tënë. Munde me edhe me hu për gjithmonë. Logikisht që ti kur nuk më kime mbesu plëtsisht mu. Ama unë prap ka me u këthy e me thonë. Unë jam veç ajo që ti e ke eduku. E ti nuk e ke eduku këtë qikën tonë dhe. Bab, unë jam ti. Veç besom, amam.